Nana ishte titulli i shfaqjes së teatrit Të Uta të Ulqinit që u vendos në skenën e teatrit Migjeni në Shkodër pas ditën e së shtunës. Me anë të kësaj shfaqje, Teatri i Ulqinit vjen për herë të parë në Shqipëri. Nana me regji të Munib Abazit flet për jetën e një familje me kushte jo shumë të mira financiare dhe ndryshimin e gjendjes familjare kur aty shtohet edhe nusja. Regjizori Abazi tregon mesazhin që kërkonte të sillte kjo shfaqje, pra rikthimi tek nëna dhe mirësjellja ndaj saj, ndërkohë shpreh pakënaqur për numrin e vogël të publikut në sallë. Vetë fjala nana tregon gjitha, domethënë sakrificat e saj, punën e saj, jetën e saj dhe në fund në një kohë sot shumë të re, mendojmë si nana shumë kanë filluar ta harrojnë. Pra mesazhi im ka qenë pikërisht kjo që me mua ti kthehemi nënës ti të kemi një vëmendje ndaj saj, qoftë me një fjalë të mirë të saj. Më vjen shumë keq bëra si nuk ka qenë pak më shumë publik, por gjithsesi në të ardhmen shpresoj se edhe mediatikisht ka më qenë më mirë përcjellur, informatikisht ka më qenë mirë përcjellur, por gjithsesi i falenderojmë Teatrit Migjeni. Në këtë shfaqje nusi arrin të prish marrëdhënien mes nënës dhe djalit dhe situata fillon të ftohet deri në atë piksa që djali hesh dorë nga përkujdesja ndaj nënës dhe vendos të largohet nga shtëpia bashkë me gruan. Ndërsa çifti u largua nga shtëpia përsëri nuk arrin të gjejnë qetësi, pasi problemi ishte tek ata të dy, të cilët nuk arritën kurrë të gjejnë një gjuhë të përbashkët.